një mësim moral. Gomari një fshatari ra në pus. Fshatari nuk po dinte ç'të bënte, ndërsa dëgjonte gomarin të pëlliste për orë me rrallë. Si përfundim, duke qenë si gomari ishte tepër i vjetër, vendosi ta linte në pus. Kështu thirri fqinjët ta ndihmonin, secili nga ta mori nga një lopatë dhe nisën të hidhnin dhe përsipër. Në fillim gomari filloi të pëlliste i trembur. Pas pak, si për çudinë e të gjithëve, ai nuk u ndje më. Pak më vonë, fshatari u afrua dhe pa çfarë po ndodhte. Ai u habit nga ajo që pa. Pasi dheu i binte gomarit në shpinë, ai shkundej duke hedhur dheun në tokë dhe ngjitej sipër tij. Të gjithë u habitën kur pan se në këtë mënyrë gomari arriti të dilte nga pusi. Na ndihni në rrjetet sociale Twitter, Facebook, dhe YouTube. Radio Televizioni Islam, një alternativë re e komunikimit bashkohor. Bëhuni pjesë e platformës së Radio Televizionit Islam me qendër në Zvicër.